Drejtoria e zhvillimit ekonomik për disa ditë së bashku me disa biznese ferizajase ka qëndruar në Zvicër me qëllim që bizneset ferizajase të takohen me ato në Zvicër, me këtë rast të krijohen mundësi të bashkëpunimit në të ardhmen. Drejtori i zhvillimit ekonomik dhe turizmit Balton Dërguti ka treguar se nga ferizaj ishin 21 biznese që patën mundësin nga afër të diskutojnë për bashkëpunim. Komuna e Ferizajt, bashkëpunim me organizatën Zvicrane Sfis Kontakt, ka realizuar një projekt që ka për synim e zhvillimin e industrisë e përpunimit të drurit në komunën e Ferizaj. Kadër të këtij projekti është para parë që një vizit prej 21 kompanive të përpunimit të drurit në komunën e Ferizaj të vizitojnë Zvicrën me qëllim të krijimit të kontakte me kompani zvicrane në Zvicër, njërë që produktet, prodhimet nga kompanit e Ferizaj të eksportohen në Zvicër. Në këtë aspekt, do të thotë gjatë vizitës 4 ditore që kemi pasur në Zvicër, kemi realizuar vizita në kompani kryesisht me pronar shqiptar, por që kanë avancuar dhe në zhvilluar në tregun Zvicran, dhe kompanit nga Ferizaj kanë krijuar takime me ta në formatin B2B, ku kanë biseduar për mundësit që i ofrojnë kompanit nga Ferizaj dhe interesimi i kompanive me selinë Zvicër për industrin e përmunimit të drurit, saksesh për produktet që i prodhojnë kompanin nga Ferizaj. Ky takim ishte mjaft i suksesshëm, për shkak se kishëm mundësi të i takojmë rreth 40 kompani në Zvicër, ku kompanit ferizajase i kanë dhënë ofertat e tyre dhe tasht ata kanë betur që të vazhdojnë me kontaktet edhe pas kthimin nga Zvicra, që të shikojnë mundësit e bashkëpunimit dhe të fillojnë gradualisht që në tregu zvicran kenë edhe mobiljen nga Ferizaj. Nga bizneset ferizajase, një ndërmjetësim mes komunës e atyre është vlerësuar lartë si mundësi, teksa Dërguti ka thënë se takimet të ngjashme synojnë të bëjnë edhe në të ardhmen. Atër të posë parasysh që Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik është gjithëherë në përkrajet e bizneset. Ky ka qenë një projekt që i përkro kompanitë më dha, do thotë që kanë qarkullim të madh, dhe ne kemi arritur që t'i krijojmë kompanitë, t'i kontaktojmë me kompanitë zvicrane, dhe kjo është një ndimis që komuna e Ferizajt e ka bërë karshi bizneset të më dha të komunës tonë, për t'i dhamë mundësi që ata të eksportojnë dhe në këtë formë duke eksportuar, ata edhe të i rrisin kapacitetet e tyre. Bizneset janë dorë jashtëzakonisht të kënaqura për këtë mundësi që ka dhënë komuna e Ferizaj në bashkëpunim me organizatën Sfis Kontakt, por që nuk do të jetë i vetmi aktivitet ky, ne do ta testojmë këtë aktivitet që ishte dhe do ta shqyrtojmë mundësinë që prap viteve të ardhme të organizojmë takime të tilla, por edhe me sektor të tjerë që janë të zhvilluara në komunën e Ferizajt. Ndër bizneset zvicrane ishin edhe disa biznese kosovare që mirëpritën delegacionin nga Kosova.